vërtetë e hapur, edhe një herë, edhe një herë, të kërkojmë ta marrim këtë marrëdhënie edhe ta çojmë prapë ku ishte. Se kështu është degjeneruese për qelizat e mia, të trupit edhe të A t'i them mendjes. të miat une, apo do me i thonë ti të parat tuja? Tani, jo, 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 A t'i unë, them unë se ça kërkoj dhe si të okej, vlerësoj në rregull, dhe pastaj thuj ti. në rregull. Atëherë, unë vlerësoj Lorin e pastër, Lorin që jep me kuptu që ka kulturë europiane dhe gocë që ka pa mo vlla, ka pa me sy. E vlerësoj shumë zemër ti din, din tre gjuhë të huja. Din tre gjuhë, se shqipen s'është e huaj, është e jotja. Por, je vajzë e zgjuar, ke shëtit, ke pa botë me sy, je njeri i emancipum zemra. E vlerësoj shumë këtë gjë, më duhet një njeri i tillë mu afër, se jetën e kam e din ti se si, afërsisht se si e kam jetën. Dhe, pavarësisht se si artiste, po unë e shoh një shpirt artisti te ti. E vërteta shumë e vështirë kjo gjë se ti nuk vjen, nuk merresh me art zemër, edhe mundena me mos e pas atë përputhjen si duhet, po e kam pa shpirtin tënd që e ke artist. Po çfarë është që nuk më pëlqen te ti? Ti zemër e ke për ofendim me thonë që nuk jam rrugaçe. Ti do të thush, po mo vlla, jam rrugaçe, thu ti. Nuk je o Lor as rrugaçe, as gangstere, as mafioze, as ignorante.